끄는 거 알아? 이거 말 힘들어. Sot kemi ardhur pranë zyrës së OHS Tiranë për të shpallur një vendim dhe një lajm të rëndësishëm që ka të bëjë me mbylljen fizike të tyre. Duke filluar nga sot, këto zyra në Tiranë edhe në gjithë Shqipërinë do të jenë mbyllur. Qëllimi i kësaj mase është që të eliminojmë detyrimin e qytetarëve për të paraqitur në zyra. Nga sot qytetarët, ata që kanë bërë shkelje tregullave qarkullimit, kanë të drejtën që gjithë dokumentacionin që duhet të i paraqesin OHS, të ja paraqesin online për mes e-Albania, dhe të kursejnë ardhjen dhe pritjen dhe humbjen e kohës pranë këtyre zyrave. Me këtë hap, ne së pari bëjmë një shërbim për qytetarët, së dyti eliminojmë edhe një mundësi kontakti të drejtë për drejtë qytetarëve me komisionet përkatëse, në mënyrë që të evitojmë të gjitha rrisqet e mundshme që kanë gjasë të zhvillohen në këto situata. Lehtësimi i shërbimeve për qytetarët në ditën kohë është një lloj shtrëngese për ta, për ata që shkelin rregullat, për arsye se tashmë mundësia e kontaktit bëhet zero, pra nuk kanë mundësi të negociojnë në thonjza me asnjë lloj komisioni. Kështu që kjo thirrje le të vlejë për gjithë qytetarët që të sensibilizohen për të shtuar kujdesin në qarkullim. Shtimi i kujdesit në qarkullim do të thotë jetë njerëzish të kursyer të shpëtuara, shëndeti njerëzve i ruajtur. Dhe besoj që me këto masa jo vetëm që do ta lehtësojmë barrën e qytetarëve shkeljes të rregullave qarkullimit, por do të rrisim edhe më shumë rigorozitetin e vendimarrjes komisioneve, të cilat tashmë nuk do ta kenë më përballë qytetarin. Dhe me këtë rast theksoj dhe kërkoj edhe një herë forcim të ndërgjegjes qytetare për sjellje të përgjegjshme në rrugë. E kam thënë edhe herë tjera publikisht që aksidentet rrugore janë një ndër shkaqet kryesore të humbjes jetës, janë vrasës më i madh se sa vetë vrasësit, kështu që të gjitha masat që merren këtë drejtim janë masa në funksion të jetës. Ne jo vetëm me këtë masën e sotme, ne do të vazhdojmë së shpejti do të paraqesim në qeveri dhe më tej në kuvend ndryshimet e reja në kodin rrugor, të cilat po ashtu do t'i shtojnë kërkesat, por edhe masat ndaj atyre që shkelin rregullat e qarkullimit rrugor, me synimin e madh që të vazhdojmë të ecim drejt agjendës së reduktimit të maksimal të shifrave të aksidenteve dhe dëmeve të tjera në qarkullimin rrugor. Qytetarët gjithë do kenë aksesin e tyre që të kërkojnë marrjen e vendimit pa qenë nevojshme prezenca tashmë pranë OHS-s, në të cilën duhet të thënë që ka pasur sidomos Tirana një ngarkesë tepër të madhe. Gjatë kohës së Covidit, pothuajse të gjitha vendimet janë marrë në mungesë të qytetarëve, duke qenë se nuk lejohen rrumbullimet edhe për të ruajtur shëndetin e tyre, dhe në afatet e fundit shërbimit ligjor ashtu siç parashikohen kodin rrugor. Nëpërmjet vënies në shërbim të sistemit të OHS digjitale, bëhet e mundur që të gjithë qytetarët që kanë një akses personal në e-Albania të kemë mundësin të aplikojnë dhe të kërkojnë marrjen e këtij vendimi njësoj si të ishim prezent në OHS-t, duke pasur të drejtën që në këtë shërbim të bashkëpritin gjithashtu dokumentat të tyre provues për sa i përket kryerjes së shkeljes, apo janë apo janë dakord se në çfarë provojnë ata shkeljen e kryer të tyre. Dhe të gjitha këto dokumenta nëpërmjet këtij sistemi aksesohen dhe bëhen të njohura edhe nga ana jonë, duke u parë çfarë qytetari bashkëlidh dhe më tej pastaj operojmë me marrjen e vendimit në sistemin e gjoba dhe bashkëlidhjen duke u firmosur edhe në mënyrë digjitale dhe ky dokument i shkon sërish qytetarit në adresën e tij të emailit, me e cila pastaj mund të punë printimin dhe pagesën pranë çdo shërbimi postar apo banke.